Emërimi i Bujar Osmanit për koordinator në Qair nga ana e Ali Ahmetit, pikërisht në momentin kur grupi zjarrit tha se ka mbajtur tubimin më masovik ndonjëherë në Qair, kanë gjallur jo pak reagime, jo vetëm në BDI, por edhe tek shqiptarët në përgjithësi në Maqedoninë e Veriut. Nxitim thi kreu i grupit të zjarrit, zoti Izet Mexhiti, veprimin e këtill të kreut partijak e quajti jo statutar, sepse sipas tij nuk ka kaluar në organet e partisë. Dhe nëse ky veprim është ndërmarr pa kaluar filtrat partijake statutare, s'do të jetë as i pari e as i fundit. Sepse fundja, vlimet dhe përplasjet e fundit brenda partisë BDI filluan pikërisht për shkak të mos respektimit të statutit partijak, gjë që provoi një anarki brenda partisë, duke patur si rezultat mungesën e kryesisë partijake pothuajse për 3 vite me radhë. Dhe çuditërisht, edhe pse 3 vite pa kryesi, Ali Ahmeti nuk ngeli çdo ditë duke trumbetuar për frymë demokratike brenda BDI-s, debat tolerant brenda partijak, pastaj për vlera demokratike e tjerë. BDI-a ka një eksperiencë jo të mirë me mos respektimin e statutit partijak. Ju e dini se gjeneza e problemit dhe mos marveshjes në degën e Kumanovës, që rezultoi me vrasjen e komandantit Shqiponjës, kishte lindur pikërisht për shkak të mos respektimit e statutit. Nuk flas këtu për prapavitë të njëjtë, por gjykuar sipas zhvillimeve, ajo ka shumë elemente të ngjashme me ngjarjet e dikurshme fatale në degën e Kumanovës. E gjithë kjo mund të jetë edhe produkt i frikës nga masoviteti, të cilin ish-bashkëpartijakët e Ahmetit e manifestuan me mbështetjen jashtëzakonisht të madhe nga pjesëmarrësit në Shkup. Bile, siç thuhet, një mbështetje e tillë kaq e madhe është manifestuar për herë të parë në Shkup. Dhe ajo që të bën për të habitur me këto zhvillime është vendimi tepër i guximshëm i Eri Ahmetit për të emëruar një kuadër partijak për Qairin, jashtë vullnetit politik të gjithë atyre mbështetësve të grupit të zjarrit. Vendimi i Ahmetit kanë gjallë një habit tepër të madhe që askush mirë se kupton, por se ngjason disa lojrave të mëparshme të Aliut, kur nuk arrin të t'i kontrollon të grupet rivale partijake, këtë se vë askush në pek pyetje. Dhe ndoshta përgjigja është tek ky moment i fundit. Pra, për mungesë të kapacitetit politik për ta menaxhuar situatën shumë elektrizuese dhe për ta mbajtur nën kontroll grupin e zjarrit, leadershipi i Selis Blu Ali Ahmeti është përcaktuar për strategjin për çaj dhe sundo. Por a do ta ketë lehtë kësaj radhe Ahmeti me Mexhitin, i cili po demonstron masovitet të papar brenda partisë, mbetet të shihet. Dhe zoti, dega e Qairit, të mos pësoj fatalitetin e degës e Kumanovës. Dikush si duket ka nevojë për ujë të trubullt.